Kësha pas qef me ditë, kjo ka në borri mirë. A pa, mëse ka në të kontërte. Mund të ndohë që Allahu dikën të bënë shambull për së vdekur e rënëk për gjallë. Një njeri të talive tashme këtë të argumentaj. Në kohët pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Bëhët muslimat. Pastaj, kalën të rëmakët. Del për feje, pak zëhët në kryshtërisë. Paria e Bizantinëve ngritën shumë lartë. Për në qërëkë, e afërmi tina, u këthin fejnë tonë, s'ka ku që pej atyne, ta shaja njësë me ljubu këndër pejgamberit. Sallallahu aleyhi wa sallam. Unë përshkër të i tërgjim, tërgjim e Bukhari, hadith është Bukhari. Dhe i shkret e vërbën dë njaja, harran që ka zote mi kryu. E vërbëjt dë njaja. Të më ndohë mi bo kësë pejgamberit e muslimanve. I bo një vetë. Një ditë kur që oha në gjendë të dekur. Mas në ka mëjë, pëse ka dërgu pejgamberit, Ata ka thonë Muhammedi di ka në shtarë t'inza, së këpja zbërën sekretet, s'ka qërë në dhunës. E varrosën ceremonit më dha. Kur qohën të nesërmen, e gjojnë vorën e hapën këtë dhe njëri në bivarë. Thojë një, s'ka mundësi. Këta veç i ka dërgu a i dikën këto. I më shef e natën për shpërën vore. Këna më shku një vartë tjetër t'inza dhe më fellë në më shtinë. Shkojë në shpërën një vartë tjetër e shtinë dhe më fellë. Më dojmë jam lume hupë të ragin. Të nesërëm kësë gjohën, më vore që helë njerë, mi varë. Gjelaza mi varë, që ka ka bëhat. Dhe një, s'ka mundësi, në hapëm gjurë, më shepëm, pa i ka shokët e me që maj. Po dinë më zbulu. A këtanë me dinës, po dinë sen. Për e të thënë si heri, këna mi hapë të agën e ma shumë. Dhe që një vend e varrosin e ma më sheft, edhe ma fell, dhe ja unë hupin të agën, kur që unë me nxezë, Hurri hapon, njëri një farë. Për e pasha zëhëtën, që tashtë, nuk ka pas mundë si kush dë një marrë vesh, për s'kem që e bëjmë lehqë për tina mo. Edhe lorë. La ilaha illallah, Allahu dishti me bo ernek për së vdekuri. Sepse mundu me rëndu Resulullahin sallallahu aleyhi wa sallam. Përse gjalli, o mundu me me dëmtu, me rëndu, me pështru, dinin islam të dashërin Allah, e Allah e bon e rënek përse të kuri. La, ilah, illallah. Por ka mundësi, edhe të shka kështu me ndo të ashtë jashtë kësaj krejt, për para, Ta është nuk mbojnë ashtu. Për para e kanë vjedhur qefinit të të dekurve. Dhe i kanë shqitë. A moko ka posë vërfrit s'kajshme. Për atë, juristat tonë, islam ulemajat tonë, kur kanë folë për vjedhjen,
për dënimin për vjedhje, e kushtet e vjedhjes, e malet vjedhën, e personit që vjedhët malet tjere tjere, e kam përmen edhe këte. Edhe këti gjë në arabi i thojnë në bash. Në bash e ka emni. Thojnë aji cili shka në shpionatën vorët, së qatë në ashtë është i në dhe, sa është dhe i freskët. Shka në natën, hove që në reqefinin, e qërë një pjesë që atëk, se qërë e kejtë sa vërë kapë në reqefinin, edhe e merë. Ikë, kur qohë, në gjojnë vorën, gjysëm lutë, gjysëm e qëplutë, dhe këptojnë se pas ka marë që finin. Ta është nëse zihet që a i hajnë, a kësiderohet vjedhje plëtë, se kurse me vjedhë një gjallë, apo në kësiderohet, kjo është që me si le holë, kje fikot. Po në këtë sotit nuk ka mundësi dhe shka të tjerë. Këtë sotit ka mundësi dy gjëra, ose ndo një shtazë, ose ndo një njëri që ka orrejtë shumë dënjatë, nuk ka pas që amë i ba, dhe në hakmar me pashtu për së ndekur. Ve që përëndimin të amë të largën të dyjat, këto po mundën. A më dhe para është në rëndësi. La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah, për të vdekur, për varë, shumë kanë folër, kanë shkru ulemaja. Edhe me praktikë që i kanë pa. A ka një zhuru me peskame, a ka dalë dritë për vërët, a ka dalë arom, për shumë për e mëmë Bukharijën, kur ka vdekë. E kam përmenë biografinë e tina. Një mujë ditë, natërështë pra fërësështë, atë s'ka matë me ditë. Një mujë ditë pra fërësështë, kushe ka luha sajnë. Arom, ka dalë për ati vërët. Arom e këndshme. La ilaha illallah. Ka deshtë Allah me bëhat aromë të këndshme, shembuj për këta, se kë ka qenë e vlijaj Allahot. Ka përnu për sënitin e Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Allahot në aprot funin e mirë. Amin. Ja Rabbil Alemin.